Ndërkohë, para pak muaj, sindikata pedagogëve zhvilloi një protestë, si e komentoni këtë? A janë të kënaqur ato me pagat? Besoj se po. Qëndrimi i kryeministit ishte i pakuptueshëm në atë kohë dhe erdhi tek ai qëndrim, që mbajtën në vetë pedagogët. Pra, po të shikoni, kote fundit, urit pedagogëve 20 plus 10, pra ti që kërkuan pedagogët, tanë 30%, tani dhe 20% vitin tjetër. Dhe u arrit kjo, dhe sot pedagogët kanë paga të rritura, sigurisht që nuk janë ato, që unë do të dëshiroja unë, të gjithë të tjerët, do të dëshironi krasimish me Kosovën dhe me tjera, por është një pozitiv. Kjo duhet thënë, nuk mund thua që çdo gjë është zi. Kjo duhet pranuar. Duhet pranuar që është një hap pozitiv për pedagogët dhe shpresoj shumë që të ecet në këtë rrugë, por edhe pedagogët vetë duhet të përpiqen që ta meritojnë këtë pagë përmes kërkimit shkencor, përmes një pune shumë të mirë me studentët, të mos dëgjojmë më për korrupsion në universitet, sepse është e turshme të merren lek për provime, apo trafiqe influencash, apo gjërat të tila, unë do të quaj njëna aktet më të shëmtuara që ndodhë në shumë izoluar në universitetet, sepse pjesa me e madhe e pedagogve janë ata të cilat në gjykimin tim janë pjesa shumë e shëndosh, pjesa më e madhe dhe elitare e shoqërisë, por duhet ecet në këtë rrugë, pra duhet ecet në rrugën e fuqizimit, në pikpamje monetare, dhe ndërko pedagogët të vazhdojnë, të tregojnë se janë të aftë për të mbajtur këtë emër në lidhje me studentët, në bashkëpunimet që duhen bërë me ta. Është koha që pedagogët e studentët të marrin projekte dhe të punojnë së bashku për të futur dhe ata në rrugën e shkencës, dhe pse jo të çmtojnë se cilat janë talentet dhe aftësitë e tyre që më pas të shërbejnë vendit tot. Kemi shumë nevojë për të rinj të tillë, por ne duhet të sigurojmë mjedisin, atë që ju thash. Pra duhet të sigurojmë meritokracinë. Sa kohë nuk e sigurojmë këtë meritokracinë, do të kemi probleme jashtëzakonisht të mëdha. Po na ikin për fat të keq pjesa më elitare e shoqërisë, më produktive dhe ajo që mund të bëjë diferencën në ekonominë e vendit, në mjekësi, në arsim e kështu me radhë.